Pas dështimit që ndryshimet e kodit zgjedhor të përkufizohen afatin e parashikuar më herët nga Komisari Evropian Johannes Hahn, bisedimet politike vazhdojnë edhe sot nën patronazhin ndërkombëtar. Katër partit politike do të tentojnë që brenda ditës së sot me të arrin marrëveshjen e cila dje u pamundsua pjesërisht për shkak të propozim ligjit për censurimin e bombave. Kryetari i LSDM Zoran Zaev theksoi sot se dy çështjet më kontestuese vazhdojnë të mbeten në lista zgjedhore dhe votimi diasporës. Duam pastrimin e qartë të listës zgjedhore, jo që t'i pëlqejë Zaevit, Damian Manchevskit, Oliver Spasovskit ose Radmila Sheqerinskës, por qytetarët të kenë besim në listën zgjedhore. Duam që diaspora të votojë dhe patjetër të votojë. Ofruam edhe ministri të diasporës, por duhet të jetë vota e barabartë sipas kushtetutës, pavarësisht se ku. Për këtë shkak ofruam prag prej 80% nga mesatarja në Maqedoni për një deputet, ose vota të hyjnë në njësinë zgjedhore në Maqedoni që të kemi barazi të votës, tha Zoran Zaev, kryetari i LSDM-s. Përfaqësuesi VMRO DPMNE-s në bisedime, Antonio Miloshovski nga ana tjetër theksoi se bisedimet i vështërson ndryshimi i shpeshtë i qëndrimeve nga LSDM-ja opozitare për çështje të rëndësishme në bisedime. Bisedimet janë të mundimshme, ka pozicione të ndryshme për çështje të ndryshme. Ajo që i komplikon më shumë bisedimet është fakti që disa qëndrimet e partive të caktuara politike ndryshohen shumë shpesh. Për shembull, gjatë ditës së djeshme kishim një ndryshim të shpejtë të qëndrimit nga LSDM-ja, e cila hoqi dorë nga regjistrimi aktiv, si parakusht për pastrimin e listës zgjedhore, deklaroi Antonio Miloshovski, VMRO DPMNE. Mbrëm bisedimet për kodin zgjedhor u hapën pak para mesnatë, ndërsa zgjatën deri në ora 5 të mëngjesit. U arrit marrëveshje vetëm që gjykata administrative të mbetet kompetence për shqyrtimin e ankesave për parregullsi zgjedhore në shkallë të dytë. Ka parafrim të qëndrimeve që lista zgjedhore të pastrohet pak a shumë sikurse deri tani, me ndërthurjen e bazave të të dhënave nga institucionet dhe kontroll shtesë në teren për adresat kontestuese. Për diasporën janë të hapura mundësitë vendosjes së pragut për 3 mandatet e diasporës ose votimi për listat brenda vendit. Gjithashtu çështje e hapur mbetet edhe financimi fushatës parazgjedhore, me LSDM-n që kërkon ndalimin me ligj të mundësisë që media të paraqiten si donatore për partitë politike.